Pas rrethimeve të shumta nga Kina, Tajvani është kundërpërgjigjur. Tajpej për kryen stërvitje ushtarake kundër zbarkimeve të huaja në tokën e ishullin strategjik Penghu, ku ndodhe një bazë madhe aerore. Në manovrat vjetore, Han Kuang, trupat kundër mjeteve të blinduar dhe tanke që levizin përmes brigjeve të ishullit, me ushtarë që qiluan me armë dhe artillerin dhe shenjestrave në det. Këtë stërvitje kanë për qëllim të përforcojnë reagimin e forcave të sigurisë, duke treguar nivelin e lartë të gatishmërisë për të luftuar. Megjithatë, Tajvani ka anuluar disa prej manovrave ushtarake për shkaqe sigurie, pasi autoritetet kanë shtuar paraprgatitjet për mbërritjen e super tajfunit Doksuri, që besohet të jetë stuhia më shkatruese që do të gadas ishullin në 4 vitet e fundit. Stërvitjet ushtarake vijnë pas aksioneve të shumta të ndërmarra përgjatë këtij viti nga Kina, që konsiderohen shpeshherë nga zyrtarët e ishullit si metoda kërcënimi dhe provokimi.